रुक रुक पा Мегафон! Муслюйма, муслюйма. Ule që këtë dorë, në shpirtë, i të shkje burë edhe ti, amonë. Po shkoj sot, për të paraqitur, për balë, mikrofonin o një sistem i drejtësie të kastruar. Niku, nëse inteligjencën e nuk e kanë ai të zhvilluar sa të kuptoj fjala kastruar, për t'u treguar dhe për të kërkuar nga ata kush e ka shpërndar dosjen në media që kanë nxjerr sekretin hetimor. Pra, për të kuptuar që drejtësia e Edi Ramës nuk është drejtësia që ka kërkuar shqiptarët, nuk është drejtësia e partnerëve tan, për të cilët kanë shpenzuar me miliona dollar dhe miliona euro, po për të kuptuar që është drejtësia e propagandës e Tiranës. Megjithatë, do të shikojmë. Ju shikojmë dhe fytyrat se si kanë, ato do ta përballojnë dot, ato do ta përballojnë dot. Po shikemi më pak. Drejt, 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 drej